Një dit pas i progurri e posashme dorzoj në gjykat dosjen dhe i shkërë Ministrit Sali Berisha. Gjyqtare i do të vendos për kalimin ose jo për gjykim, ërtë caktuar Flojera Davidi. Përveç i shkërë Ministrit që akuzohet për korupcion, të pandeur janë mare dhe dëndrit i jamar për Maltezi. biznesmenët në Gjimi Bege e Fatmir Bektashi, si dhe Andja Postina. Ta shmë për që gjykatat të vendose edhe datën se kur do të një seansa para prake, ku spak nga një rahan, kërkon që dë njës gjykimi në themel, e ndërsa avokatët e të pandehurve pritë të kërkojnë pushimin e jetimeve. Një muaj më parë, Prokuroria i komunikoi Berishës akuzën e korrupsionit pasiv dhe Maltezit atë të korrupsionit e pastrimit të parave. Mësohet se spak është duke vijuar edhe jetimet, sa i takon pasurisë ndaj ish-kryeministit Berisha dhe rreth të ngushtë të familjarëve të tij, ndërsa prej dhjetorit të kaluar Berisha e Maltezi mbahen të izoluar në banesë, pasi gjykata ka caktuar masën e arrestit shtëpiak në lidhje me hetimet për dosen e privatizimit të ish kompleksit partizani. Të pandeur për të një të janë marrë dhe Fatmir Bektashi, Gjimi Begeja e Andja Bustina, për akuzën e pastrimit të parave e korupcionit, ndërsa hetimet ndaj tyre, janë zhvillua në gjëndet e lirë. Progroria ka dyshime se sa liberisha në cilësin e krye ministrit kanë zirakte në ligjore për të favorizuar dhëndrin e tia marrë për Maltezi, që përfajson të familjet e ishpronarve, duke përfituar pa drecisht si përfaqen e tokës, prani shkompleksit partizani.